Të ndëruar shikues të RTI-s, vazhdojmë tutje me programin Paradite në RTI dhe jemi me pjesën e tretë, mosafirin në studio, siç edhe ju paralajmërua, me ne është Enver Idrizi, ish kampion bote në karate. Përshëndetje, mirëseve. Mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën që ma keni bërë. Do të thamë, çfarë televizori është, po nuk ka lidhje çfarë televizori është, me kom kemi bisedu dhe çfarë bisede a kena mi zhvillu. Është kënaqësi edhe jona të kemi një personalitet të rëndësishëm për shoqërinë kosovare dhe jo vetëm për gjithë botën shqiptare. Shiqo, për veti gjithë tomë edhe është e vërtet që kur je tjeshtëria, Zoti është i madhë, ne si jena kërkushi. Njoni pa tjetërin s'mundëm edhe funksionimi është kur jena i përbashkët edhe bëjmë diçka përbashkët atërë rezultatë një mirë, se një me njësë është kërgjohë. Dhe tjeshtësia jua ju ka bërë këtë qeni sëtë? Po, shqo, duhet mu lindë për diçka. Njeri lindë, i thjeshtë ose asë se me zdorë nuk mundsh mu bo asë artificial. Po, pjesa maj modhe njeri duhet me qenë për toke, me qenë se edhe peceki për dytër nërë, vetëm është një i madhë që është nartë, ne jena kërkushi se nartë, ne jena kalimtarë të kësaj bote, po vetëm jetë një fjallë mirë, se ta një pëshin një vetë se që ati duku në natë të nëndë, kërë i dhe natë, kërë i këna qenë këtu, edhe njerëzë të kanë posë një dashni dheri 2003, një dashni perfekte kanë posë. Adin 2001, 2002, njerëzë dëshin me hongër njërën i tjetërin për dashnisë. Adin 2003 nuk këthuj diçka së të ata, njerëzë njerëzit me ndryshu, sigurisht problemet e veta, senet e veta, tëna generacionet e reta, dërën telefonat, ma moderne edhe shumisa e njerëzve i kanë deviju. Po, për me në shpesh Zotin, besa në Zotin, i besim parë? Po, Zotin është pa tjetër, nuk jo mune i vetëm, miljarda njerëz i besojnë Zotin edhe është pa e kuptushme mes me besu. Se është e vërtet që një Zotin për ne gjithë botën, nuk ka dy Zota, po unë i besojnë Zotin, pizë, pisë e mbojnë mend jetën teme edhe kërë kom edhe ma fështiri e tamë falimderi që më ke delu me qëka se ki mund edhe ma shumë pas Zotin kërë njerë, edhe në karierë kërë më konë në kuferin temë gjatë jetë e kërë këmë shu e këmë pasë një kuran të vogur edhe një flamurin komtarë këmë pasë kërë këmë shu unë e këmë prezentu shtetë e tjera po mërën si une Keni lezu kuranën? Qa këmë du, po, këmë lezu edhe Biblinë këmë lezu këta janë libra shqeta, Kurani është i perfekcizum edhe me shku si pas Kuranit, s'kish pas kur njerë asë një problem në botë. Po s'po shkojnë, që kjo është e kecja? Po është qështë, kërë është ashtë, a i njerëzit t'ka zova, kanë problemet e veta, jeta, edhe s'ash ka ordë një manipulimi madhë i njerëzve, mund nuk ka respekt njoni me tjetërin. E, dhe ti po dishe me folë. Ti e 42 vjetë në rrugë, je Je pa shumë sfide, ki kalu këtë botën, shamë po foli për veti, mas pak të më taku me 100-200 presidentat botës, me telefarnierim të taku, me në qenë gomonë, mësën dhe shka edhe këna posë, për me karierë të modë, për para nuk ka posë telefona së të endë, që mi gjëzime, së këna posë edhe, këna qenë edhe dvarfën, së këna posë, ndoshtë edhe me gjysë patike, këna ushtru, ta shkadonë modernizimi i ri, edhe stash ata që kanë qenë se Kosova nuk ka bo Kosova tash 99 në shtetë po Kosova ka bo pi 4 gjyshave tane kada ka dalë të arë dhe ka arë dhe të kjo faza edhe besoj që duhet me vazhdu rrugën e është në fakt dhe i dykun do shta që dheqme se si një figur ka që nësishme një njëri që ka shiju tank në cin e kësaj dynjojnë nëse mund themi kështë me munguaja kohë e kalume Rallë dhe gjojmë artist njerës të karierës që ju më nga në koha kalume ose dashuria që për cekti 2001-2002 ka ndryshu aja tradicionalja, klasikja vjetër. Ka ndryshu, komplet ka ndryshu. Ka ndryshu, mas pare nuk ka të dashni mes familjes. Da mundër me rajtë krejse. Boba më teke mu, më se këshirë teke këshit. Këshirë në familje tonde edhe familja nuk është jote, vetëm familja jote. Ati vindë dhe familja e mizhalarve, dalarve, këtë, të kja ti ki kongëtarë, sportista, artista, doktora, njerëzit këshi që punërme, këtë i ki artista të di, mësë këshirë këshitë, dhe vërtet është. Po
Tani nuk gëzona me mendu se ne na ka mendojmë ku me ditë ku shena ne. Ne na një vend i vogël që asë dinë asë njerëzit Kosova kanë dikone në fundit për këtëne lukteve. Qash i vend i vogël e na, qash po mendojmë që na të nash që e këna o zëptu botën. Më nuk është ashtu, ne duhet me jashtri njën i tjetë në dorët, me ndimu edhe me regullu këtë vend. Me regullu infrastrukturën, ekonomien, sigurien, që të trasende më kështor. A jeni legend e karates? Qëre, ata, unë kërë një atë për vetës më tonë që jëm dëkushi, po jënë verifikimet që tash im konë në kampionat botënor, atë jëmë kanë zgjidhë legenda gjitha korave, se në atë kohë, këmë bo revizion sportit, e këmë ndryshu karaten që është ka qene e dorat e Zotit, po kam e pas kohë dhe sportista në karate që kanë edhe shumë ma shumë medale së tone, edhe si jama, kjo është dhurat e Zotit që mi ka ndonë këto epitete. Keni filluar karrierën tuaj në Kroaci sporin. Na tregoni pak pse spori e filluat me karate u bot në Rakhlin kësaj e këtij sporti. Po ne ja kena fillu pi rrugës, pi ne shëm familjen e kam të Kosovës, po në vitet 45-ta, mbas 45-s, 50-ta janë dalë baba në Shkup se u konë kundër regjimit Trankovicit. Edhe në atje ku kënë jetu në Shkup, atëre konë e fori, boksi, karatja dhe mundja. Dhe tërna ne këna kalu në karate, se konë pak ma atraktiv, ma interesant ka qenë. Në moshën 16 vjeqare, të ande, ja ku fillu me rezultatet mira, edhe mas parim ka marë mostari i Bosnjë në Sërcegovines. Pra, ke fillu me Bosnjë, pas taj? Edhe tërna pi mostarit, jom shku në Kroasi, si transfer që i shuen, asit. Edhe në atë kohë, u konë edini vetë këtu regjimi që edhe... Politika ka qenë e tjilë? Politika ka qenë e tjilë dhe këtu ka pas shumë karatistat mirë, sportistat mirë ka pas, po ju në konë ndalumë me gjombat, me thera. Këm pas fatë që më kanë morë, kanë po mu nërmane për gora tjera, se ka pas dhe këtu i që i kanë po dhe këta, po unë këm pas fatë edhe... Ju kanë dyhmu fati? Fati në më një, të në vinë sende tjera. Dhe nga Bosnja ki kalu në Kroaci? Dhe tek Amerika, po vendi më i njërë. Do në më shku në Amerikë, e më shku herën e parë 83 në Amerikë me një turnirë të madhë atje në Arlem. Ke përfasu Kroacinë? Jo, atëre 83 në më konë gati në Mostari më konë këmë kalu atëre. Edhe që është këmë jetu edhe një pjesë ka pak në Amerikë, po ma tepër më konë një përstëndumë në Kroaci. Se atëre nuk më ishë edhe martu në Kosovë. Ishë zëpu me shumë problemet ma e dini vetë. Edhe mi janë keshë për sportistave tanë që nuk kanë mujtë me arritë në atë kohë rezultatë, po edhe së konë kolaj me arritë rezultatë, që është ashtë nga gati 20 vjetë jena me tonë në kafes të lirumë, edhe të pranumë për shumë federatave të sportit, për shumë një vetë që medalet po kena fatë vetëm në judo, edhe pak në karate edhe do lami tjera, se sa është kërkush të pja ndalon kërkuna, sa është kini drejt me... Pa, është njëri më ndryshë se sa ka qenë dikur. Sa është duhet më të regu për me arrit ato që i kena tona kushtet i kena. Ne e kena ongër buke qaj e ljongë specave dhe e nga shku në përgara, sa është i kanë këtë kushtet, po pjesa maj madhe kanë dëshirë, po pisi ka dorë telefoni, sportit pa të shumë. Jeni nga shqiptarët e rallë, ndoshtë atë vetëm që keni marë pjesë në filma, apo kemi një fotë në ekran, që kjo ndoshtë e ka bëmë më interesant dhe më të njërë në botën shqiptarë. Dizja, po në mas pare kom lutë një film Kroaci, më së mharë atyre të filmi, të nga kom bëdhe njën në Bosnjë, kërë më konë pak ma i ri, edhe kom pas shumë oferta. Në oferta me vandamin e këna bo, ati u konë edhe Pjetër Malota, ma i afort pi krejde me vandamin edhe më kanë tiri në gjërimin e filmeve, këmë bo, këna konë 3-4 mujë bashkë, këna konë e këna bo filmin, ati po aj film nuk ka u realizu, është e gjëru me krejt, edhe tëna polemika, jo ka bo, jo së konë, një asë edhe të ne, kërë janë isin pi, mizave bëjnë, Në popële të të mizën me dhe bërë bullë. Qa ashtu. Për atje këmë pa shansat noja, se në atë këmë këmë pak i pregatit të tërnat. Mosha ka bëtë vetëm. Edhe aksionet mira këmë bëhe, këmë i këtë me asi, po
të ishin plesh dy bastona me një dorë të mbohen. Dy karierat, edhe sportit, edhe të filmit, edhe të biznisit, atë së më ishmi qëndru, se zoti nuk tjep krejta. Por me qenë pjesë një film ose një aktori të njohër në Hollywood është shumë rëndësishme, besaj? Po është, kërë arti është shkolla 7. Se ata me hartë shumë, bashkë shumica e laikave shumë, 80% me vetë për cilëse Stallone, nëse për Chuck Norris, nëse për dhe një artist, ata jonë kategorisht që jonë matë forë se dhe një që është kampioni botës shumë, ose në boxës, ose në karate, ose si, ata së dojnë mendime këta për kampionat, ata jonë numër një, pse arti është shkolla 7, akutonë, dhe në artë ka zotë ndryshe, aksionat, atë janë nuk di që janë 7 kamerat, i për 7 kamerave të gjerojnë, shonë i po dhe ata aktorët jashtë, janë ndryshë, akutonë, nuk janë sikur... Si që i shumë në kamerë. Qa është? Ki pasu kontakt me shumë artistat të tjerë, të asaj kohë që kanë qenë, dhe thëtë... Po i këmë në shumë kretë, po, këmë pasë fatë, të rëgova 42 jetë në rrugë jomë, edhe në kohë konsë se këmë po, akutonë, që ështu ka ukonë edhe jetë, utimet, edhe kanarë në kanë po në për gara, në këna po shumë gara, shumë kampionatet të Evropës, botës, turnira, me qindra turnira, akutonë, këmë pasë edhe, shumë në Paris, kërë jëmë konë, ato turnirat 4 matë fërë në bordë, ati orë, Alain Deloni, Brigitte Bardot, këtë me të po, se ata jënë të të civilizim, akutonë. Po shumica, asi njerëzve, ne kena shumë rastet mira me ju kalzu, po, bashkë më jëmë konë me një televizore për jafkaze një do raste, mire nga kanë shkujtë komentat, aj dhe rënë, edhe ti paske kona atje. Atërë nuk i vëndat një kalzu njerëzve se ka për njerëzve tanë që kanë dëshirë me të tërgu historien tanë. A më dove ju do këtë film. Edhe atërë nuk s'ki zëvëndat asë me ju kalzu se anë që i kena përjetu ne, qëfar është problemi, o konë problem që s'kena pas një atërë kamera, s'kena pas internetet, s'kena pas asë që t'ashtë një diçka për botë. Një divizje më të vogël e për më vanë të mesë në medje sociale. Të kishim pas, ne atëre kishim po qëfar rukëtimi këna bo dhe qëfar sende këna bo. Dhe kjo rukëtimi juaj, do shta e vështirë me shumë sfida, ka pasur suksesin e vetë dhe të ka bë aj që i sëtë. Për që që amë në masë parë jam i lumë tërë që për me karjerën e këmënonë që 20 vjetë e këmënonë, edhe kur da në rrugë jam shumë i knashën, akëtëm, i kom një fjallë e mirë më ka jetë me njerëzit, nuk kom problem më kërkon, edhe kaloj mirë, akëtëm, ka sfidat mira, jetë është kom për para. Rezultati është, mund është me qenë edhe personal është, mund është me qenë rezultati, edhe me nuk duhet me shku me gjikës me thonë, unë e kom bo këta, unë e kom bo, e, adi që kom bo, në duhet me masi. Aja, farim dhe epizodë që nga ka ndonë që atë durat, po, edhe i kena prapo më nëmë, se kërë mbi punë në postelje, se këmë posë amë në stajnëve, ishë për në veri drisë e këmë posë, edhe këtë bota këtë që jëmë shqiptara, që atërë kanë qenë edhe sot, si Kosovë, duhet sa ma të për me shku sportista tanë, me promovu flamurin tanë, se që ashtu jëmë supi i shteteve tjera, ata kanë pagu që ka të dush me donë, vetë me shku me promovu me shku flamurin. Se flamurin është edhe në lukë. Edhe ju individualisht jeni ngrit pa ndo një mbështetje të ndo një institucioni shtetërorë qoftë, në atë ku Kosova ka qenë normal, s'ka qenë shtetë pafaqeshme, por edhe Shqipëria. Dëgjo, ne kena konë vetëm me një qanë edhe në Zotin për parër, kërë konë s'kena pasë, edhe në Kroatësi kërë më konë atje, më s'kujtoj që qashtë nga kanë dashë neve atje, po e kena pasë një kundështartë për bashkët, se në Kroatësi ka pas luftarët matë mirë që i ka luftu, ku do është me luftu në front, këna qenë edhe në sport mire, këna qenë edhe në biznis të mire, nuk këna në shqiptarët, sikur nacionalitetet tjera, shamë, unë jetoj në Gjermani atje, pa ka shqiptarë që janë për, që lipin në diqka, këjtë në punëtor, në nacionalitetet i pasër, po e na e keqa vetë vetë që se dojmë një një tjetërin, se për botë në ena matë mirë në botë jena. Me një intervist ke thonë që i kam sjellë Kosovës, apo vendit, dukon 20 kg medalje vendit, por nuk po ta din, kusht po ta din? Jo, këto medalje unë i ku marë, pjesën matë madhe i ku marë si fillimtar në Shkup edhe në Kroatësi.
Në Kosovë nuk kom pas shans përveç një turniri që kom bajt në stadion të Prishtinës, atërë në konë 50.000 vetë, ajo më të botë ku njëre spektakle, dhe s'kanë shans me andru ato. E, ajo konë e pranume, për federatës botënore me marë pjesë, u dashtë në Amerikë me marë dhe u dashtë në dhe paret mira me marë. Atërë unë i kom njëmë krejtë vesh me mbajt në Kosovë, o konë 2001 o konë, edhe ati kom përvendu karierën. Gjatë mundet njeri me gjithë gabime, jo ki s'po don, jo ka s'po don, po ka këtu një grupe sportistave që jonë, ata janë njerët me qatë mentalitet që kanë jetë edhe ka që nuk ilojnë do njerëzi me shku për para, se ka këtu shëqyr për Zotit, atin që kone fundit shumë mera kom përmend, shalla ma bon halal këta që jonë gjudës, që ata jonë atin një malë në pej, e kam pru tre medale olimpiki kam pru, atë ishte me tona jo. Se karate është më zhvilluar se judo. Po mendoj për territorin e Kosovës. A judo është në pej, është në pej. Po, po ja. Po na përfaqësa. O çështu. Tregom ku ka një kampion i Kaçanikit ose i Prizrenit ose i Gjakovës ose i Prishtinës diku në judo, apo? Jo, s'ka të njohur. A jon këtë pesë. Pse është treneri mirë, i mban mirë ai treneri, i edukon edhe si dhe me kësht të manë vijën e Zotit që kome pru shumë. A Karaci është zhvillu me këtë Kosovën, pi 5 dhe në Rezantë. Gjitha vendet, po. Kretë vendet është, ama nuk ka infrastrukturë dhe nuk ka njerëzi që duhet me shku për para. Keni pasur kontakte me artistin njohër Chuck Norris, duku keni thonë që dhe keni mposh dy herë, është të vërtet? Unë i kom marrë turniret e ati, i lëkone për Gjojësha, ati shumë turnire kom marrë që në të artistve, në atë kohë këna pas edhe sparinga për bashkët të ndë këndi, edhe të kërëf kënë shpjegu, dëja kanë tonë, e, ku e taku ti me ato, ku ki mu taku me këto. Të ne, vetëm fakti, si kur që ka lëzove fotografinë, atin... Ku shë bërë këtë fotografia, të këtuot si ke arrit me bon? Fë, jo, kom fotografia, kom video, kom krejtë, unë, akëton, të më qëri për në t'jep krejtë. Dhe tona i kom zirë do fakte, shamë dhe docente që i kom folë, kanë shkrujt njerët, ajde edhe ti që thashti i konë ma to. Të në do është, jo më të regu për më të regu, se ti së më ishme më të regu kërkona njerëzve, se ka njerëzve që rinë të shpija anë keksa edhe ta shkru një komand kesh shamë palida, asë i ki bo kur gjosë, asë i. Të në duhet me nëzirë pi fakt, shamë dhe fotografi, ose dhe qëka mi ashtu, ka po shumë njerëzve, kum po shqef mi ashtu, ja kum shu privat, ja kum shu, a i kërkoj falje se pas në ditë, është e mundur kjo, po. O do vjenë që më dorën ti me të qitë. Por me që si shoshri jemi mësu paka shumë karriera të këngëtarëve dhe artistëve ndryshme, shpesh e kemi ditë me urajnë për tyre ose me zhgëny. Edhe kohën që ti ke qenë pra në Ameriko se ke pas kontakt me Van Damme apo Chuck Norrisin, ka qenë dyshysh edhe dëshira jonja, po pak edhe me një anë që është të mundu me arrit një shqiptarë, sepse si jemi mësu me pas suksesit të tila. A dimse, se problemi jonë është, problemi jonë gjithë ne i kena dhe tujtë. Kjo është hala ende. Ende është, si ta kojmë në Stenovish ose Michael Jackson, këtë nga në basati, vjen një shqiptar që duhet më ardhë, ja që si 100 zeza, ki kështu, ki ashtu, që shu bo djali sufis, pëse shu bo djali këti. Që ashtu e na mentalitet ne, pa djava. Nuk kena vesh ne edhe botat të rësisht, ama minja dherë diçka me të regu diçka për përsëritit për dyherë, se s'ka nevojën përsërit, edhe kipo di ka diçka. Ka dole, ata njerëzit bojnë shone për programa, qonë, knojnë, bojnë sende, asi edhe njerëzit i mirë presin, të ne me bojnë diçka, minjerë e ki bishtin të këfuzin, se ki të nxesin. Cilë është raporti juaj sot me këta aktorë, me këta artisat njohër të asaj kuhe? Për që që krejt janë njerëzit ata. Keni kontakte? Kom kontakte, kom me njerëzit, me këtë botë kom kontakte, që qërë pizotit jëmë krejt asi. Edhe krejt janë njerëzit ato, ko njerëzit edhe jo njerëzit. Që ato dashtë me tonë, fjolla mirë me jetë me njerëzit. Ajo kollaj ti mund që më kom kumë di qëka, o petë për tonë personalit që je për veti, nuk jeti si une me dorë që ku marë për ty. Po, une ju takoj juve, apo këptonë? Pra, edhe këta artista që ne njohëmi për mes filmave, edhe këta janë tjeshtë, flasin, janë... Ma tjeshtë e për kredve. Ma tje, kemi pa shumë shkirimit të tyre që
Edhe këta po e kërkojnë familjen, po dyshojmë u kthy në atë dietrën, sikur s'po i mjafton parja famas. Po, a di pse se vjen një periudhë që fama shumë shumicave ju pengon, e vjen një periudhë se qeren. Te ke njoni, te ke mu më kërë shumë keq, kërë më kërë në karierë me më tonë diçka për mu. Po kërë këmë te kalu ato më së më vjen keq se e këmë po qëka është bota, këmë danë. Ti mere, ne meremi, pse së më vete sot diçka mu, diçka tjetër së më pyte. Po më vete ti mu për vandamin, po më vete për ato qaknorisim, se së më vete për dë një aktor shqiptar, që është më i mirë se vandamin dhe qaknorisi. Bekim femija. Po të dalmi të pjesë të tjetër. Po të tjetër, ne këna me darë ku dush, ama ne duhet mas pari të tonë mi avansu. Ati që unë shtash, ina në temë pan vetë, tipu, kërve fali. Ska problem. Një bekim femija, që orë ti botënorë se ka pas, edhe s'kome pas kur, o që janë i shqiptarë, vike këtu të ABC-ja o koni një kino, o koni kino. Po. Kërkush nuk vike me respektu. A me familje, me gjenitet, ma patriot se ne krejt. A plus një aktor që nuk lindë më ku njerë, a i dashti dukush, kërkush se dashti. A është gjëna kjo? Po, nuk është vetëm bekim femijë, dhe shumë aktor, aktisë... Po, me përfori që është ma i miri. Ma djaj suksesin përthuaj se... Ku është e me Petrovci, ku është Faruk Begolli, ku është Filan Fisteki, ku jënë ata. Shamën... Njeve Enver Petrovci në kanë thire, ja kanë donë sa kila i kotë dukat me marë pjesë në për vendet tjera, a i këtu ka këty, ka qelë universitetin e vetë për me donë kontribut, po kuna? O për më zëtëm... Por edhe Bekim Femiju karirën e ka bërë në Beograd, për shak se këtë si është japëndësia, edhe situata atilë ka qenë politikë? Qëre, atër o konë, kuptoni që të gjëra, kolaj me boti rezultat në Prishtinë, bërën atë rezultatën në Beograd, fitoj shkijet, fitoj botën fitoj. Nikolaj me bërën këtu në Prishtinë, se ti më përmbanë muaj, andi këndë e matë. Bërën rezultatën ti, me qenë artisti maj mirë, në atë konë e Jusavis, atë që me tonë, që o konë bekim femije për atë artista o konë. Që kur që tash mështi nëmëroj këta artistat maj që është. Dhe, ki pas kontakt me bekim femijën, me... Ishtë profën e njerë, tëshë edhe... Po, këmë posë, une 83-shën, 84-shën Novi Vinodol ndeti, e kisha një turnir e kisha, kur po vjen një pi realizacionit i Usaris, po të kërë një shqiptar me po ka qef me të ponë turnir. Dhe e bëkimi, kërë këmë posë bëkimin atërë e konë, në atë filmi që kalujt Pella, që kalujt u konë me flokë zezat, po ishtë ndryshu bekimi edhe se njofta. Maladona, ta unë jam bekimi edhe vishë asetë, ishtë ati vishë në luftë une. Edhe e kry, e marrë vendën e parë, dhe vjen ki idealin, e ki befasu, ta bekim femijun. Kërë ja ka bu bekim femijun, betona në zëtë, a vison që flokë të nartë mu kanë shu, mërë turpë, që nuk mujta qatë sekundë me njofte, edhe po vjena i po mpërqak mu bekimi, a i kishë pas shpijën e vetë atje në Novi Vinodolski, Kroaci, villën e vetë në deti. E dhe thotë, ne së trakimë u konë musaferia më drejkë, edhe ne tre ditë këna ndajtë se atje këmë pas, e këmë vazhdu seminarin, edhe tre ditë këmë ndajtë me bekimin në atë kohë atje. Edhe më ka të regu kretë historijën e vetë, historijë e begashme, e pasën që një mburë me shumë senda, këpëtanë. Qëfar luftë e ka bojë, anë që ka jetu në Beograd, për qëfar luftë e ka bojë, se të mu kanë tërgu dhe njerëzit tjerë, se në ena rrugë. Ati qëfar kontrast, qdo ditë ti bo kontrast me ata shkijet, ande ti luftu. Ati e u konë për ata, që me ta spjegu, balisti malë, ose asi, a për ne e u konë kënde, jo shku në Beograd e shku. Zia po më këpëtanë. Qartë. Se nështë ta folja shumë për asena. Ne kemi ftu për me fol, dhe me fol për e të kalu mëse deri mësat ku je tash. A janë sportistët ambasador të një vendi për botën? Këtë rrasë si kësë Kosovë? Numër një, ku ka ti ma ambasador në botë
me epokën e re, shamën me Majlinë, Ndristinë, ose Norë Zakonë. Shamën Majlinda ka bo që në rusimë në ngritë flamuri Kosovë. Pas, qa do ma te për mua, këdonë, ato duhet miljard, si o dorë, miljard me penzionua të vojzën, mi adhon një vilë në Pentagon matë mirën, mi adhon penzionin matë masë që eksiston, a e ka kry, si më shkun luft 10 vjetë, a e ka kry punën e vetë e ka kry. Dhe me qutë i flamurin, se të ne ajto, qa për vete ka bo, anë, ne kërkurna si si nga ka e tëme e ka bo për vete ato, ma. Me që mirë i strusijes, flamurin. O shumë rëndësëshme për ne. Shumë është rëndësëshme. Një shtetë i vogull. E keni takua me Lindën? Po, këmë taku, edhe unë jam shokë edhe me vlavin e tonit, me Sylën, Sylë është gjudisti i parë, edhe tona ta kënë janë një familje e shkërqyshëm. Po, këtë sportista e tonë mirë? Po, sportistat janë mirë, por atë ka kontaktu dykosh me marë do një këshilë, do një referencë, që herë ka nevoj për këshila, për referenca? Tu 20 vjetë ku marë, ta e din kretë e din, shamë, ata mundën mi pru 500 medale, këmë di qka, qëtati ajo vjetërsia. Mosha. Jo mosha, me ta spjegu, shamë ti mundën marë 500 presidentat botës, më konë të Kosovës, për Ibrahim Rugova, a konë Ibrahim Rugova. Ti mund që shamë të nga kanarë këta tjerë tri. Kjo pas të kemë edhe me Ibrahim Rugova në kaprit në zyën e ti, apo? Në jom kaprit, jom taku dhe para luftësin, në taku në kërasi, ati e këna pas shumë mlede, këna edhe së përdu që tash me inda. Ka pa në bështetje Rugova? Po, edhe në bështetje të madhe dhe ato më ka dhënë medalën në deri Kosovës. Bështetje morale? Pash, qëre neves nuk ka dash financiarisht me më financu, kërë më shku në kërasion i këmë pas kushtet. Këmë pas mundësit ekonomike? Këmë pas mundësit ekonomike që këna ndimu ne për luftat. Për tre luftat këna ndimu edhe ato që tënë me edin kretë ata. Cëllat lufta? Po, Kosovë ma që dhe një preshev dhe me këne morë në 97 në kërë dash në vend. Po, përdu me të spigu. Këqenë në UQK? Vesh që ta me të spigu të nga pisetajnë për sendet tjera. Shemëll, në atë kohë, koha Ibrahim Rugova që në konë disa personalitete, edhe me fatë mire në konë ndër vetëmi sportista, ndër vetëmi që ku marë pjesë në për kampionate evropiane dhe botënorë. Edhe ndryshë konë atërë, e djali rikë, vete ma të vjetë që në kërë ka marë ai gazetën nëse bota sot, ose... Po, bota sot dhe konë atë kohë. E kanë lezu, ja ka thonë ki gazetën ati, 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 kanë posë postera sende, njerëzit jenë frimzu me ato sende. Qëta është, botë kampioni botës e Facebook dherë dy ditë edhe... Kalon. Ose nëj kongë që i bojnë, ose diçka nuk është, si për para, po në këpëtanë. Por edhe shtu për shumë numëri i artisteve i këngëtarëve, pra del konga sot, del konga tjetër nesër. O, që është? Pasaj po e haran të kalumën. A, është, edhe mi vetë a i dina të konga së njës e dina, për para e këna ditë në kongë, këngëtarëve, kërë kanë kënu një kongë ati, në ketë e këna ditë atë kongë, këpëtanë. Pra, po këthejme të Rugova, the ka dhonë bështetje në malë morale, ekonomike s'ki pas nëvojse se ke qenë pra vetja dhe njëkosisht ke kontribu the në tri lufta përmende pra NATO 7, NATO 8. Po, une, po, kjerën e janë kontributës që 30 qëka vjetë për Kosovën, edhe këna bu kontributet noja. Sukseset e tu e janë kontribut për Kosovën, kuptohet? Jo sukseset, arrof sukseset. Unë e më konë edhe unë e tje. Vesh kësaj është që është ja kontributit disa për unë ka di se një shqiptarë di me thojnë unë kërkaj falje, jo vështë une, po si globalitet, njëm dhe vetëmit sportista që jëmë konë ku do është më konë. Që e bje kja? Ka dhe do sportista që jëmë konë, ama 95% që jëmë konë. 5% më i me thojnë që... Më konë aty ku është do është më konë? Po, kërë, ato janë... A diku shonë najtë, ata që jënë dëshmorë. A ne nga konë kontribus që i këna donë dhe kërgjës këna donë, ata që kanë donë jetën kanë donë. E ki 100% edhe ki njerëzit këtë i dinë kretë ku që këna bo, ku i nga konë kretë atë sende, po ato i këmë bo për shpirtin tërë. Pra, ke qenë në që kjo ështarë? Ska lidhe, ato... Ke qenë apo s'ke qenë? Ja, këtë si më konë, ja. Ke marë disa minjojë në Kosovë, qytetarë në deri, kështë më radhe, ke mi pa disa foto, pëse të kanë shpatë qytetarë në deri? Përshkak të kontributit në luft, apo pa luft, në sukseset në sport? Une, thëmja jem që du në Kosovë, kom e lirë, jo për sport. Për
kontributin e tre luftave. Jam i sigurt edhe me gjithë përzësi për tëmë që jam krenar, ku që akumë bon një mansit vogël, po së mi kërë kur dash me i kjo, më konë kur dash më konë. A së tash nuk jam soj gjikë, si të në s'kam nevoj me jam shu këmë bo këtë, s'kam bo ato, po jam krenar. A këtën, ma krenar jam se do që i mendojnë, a këtën. E përshë ata, ne kur gjithës këna bo, kanë bo ata që janë dëshmorë, invalidat e luftës. Po gjithë se cili ka në rritën e vetë me kontributin që bënë. Po, po ama, ka pas njerëzit që kanë mujtë, s'kanë bo kërë farë kontributë. Ne këna bo diçka, po s'kena bo për kërkon, këna bo mas pari për vetën, për familjen tonë, për katundin, edhe shtetin tonë. Pra, në atë ku ishe në një moshtë të mirë, të re, ishe në karrierën, në kulmin e karrierës, dhe një faforme e ki stopu atë karrierën dhe ki ardhë me kontributin në Kosovë. E, a po ta din këtë razë, kështu ma shqipa flasë, a po ta din për shteti, ose ta ka ditë për shteti? Në bas luftës, këta që janë ardhë, që janë konë pushtetarë, nuk kanë ditë, shemën, neve në kanë bojnë Shqipnija atje, Shqipria në kanë bojnë, kretarët e Shqipnijës, atje në kanë bojnë ndere, Shqipnija. Me njojë e kështu më radhë. Jo, ndere kombi, në kanë bojnë mjeshtrat, naj, në kanë dhonë nësi. Por jo dhe në Kosovë? Kënë janë Kosovë, kënë... Asë një kryeministër deri më tash? Asë një piktinëve nuk ju ka tek se ata nuk janë konë kërkon fuqin e sportit, akutan ata nuk e... Jo vesh mu, po të shumë... Por që kanë dëgju bëse për të ju, se e din për ty? Jo që kanë dëgju, ata më njojnë si para në kuqë, edhe një edhe në periudën e luftës, edhe para luftës, edhe në bas luftës. I një kreti një, si para në kuqë i një, po është problemi që nuk jo më konë vetëm mune. Kosovë mund shmi në mru, në gjishta, disa sportista që jonë, dhe me në prështetet tjera jonë 200, 500, 1000, o që shtu? Kosovë i ki ngjesht, asë 5 vetë. Nuk janë shumë, sikur që është në vendet tjera që mi të posë, ndështë të problem me i mërë. Kjere, ku ka të redëgjëzi matë madhe, se opet pëtojnë me një generatë matë vjetër, ndështë të një gjënë duke që problemi, mua betin ndo që jënë pak matë vjetër dhe dinë së të atë, ndështë të kanë me qenë dhe akord me mu. Gjëvdet pesi, rëmë t'i po shpirti, legjende e boksit, në atë kohë janë mburë njerëzit më ata. E ka posë të edhe të aeropenzionin. O, turpë kjo. Por e kemi edhe sot Azi Salion që po kërkon shpi. Digo, o është mirë ajo, së është mirë. A sa sportista e ki, meri ngishta nuk mu ishë mi nëmru, hajde, ngishta s'mu ishë mi nëmru, disa boksera që... Edhe ka pak që janë, kanë probleme financiare. Edhe ushë, jo, ku pëta e, për të tërgoj, janë shku, u doshë, ka deteru në Amerikë me shku. Me lidhe familjare, anë dekende për me bo një penzion matë atje, edhe desë në Amerikë desë. O tragedia, jo. Që a kime forti ma tepër për shteti, mundet minimum 50 vetëve, shteti 50 vetëve mi odhonë penzion, një penzion normal mi avdhonë 50 vetëve, a këtu në Kosovë si kjas 50 vetëve që në konë kontribuës që jonë asy. Prej, legendave të kuhëra me të më hershme është vetëm Azi Saliu, sa unë e dija së sa mboj menë që është ende gjallë, por e pa më ditë më parë në një televizion që u ankua dhe kishtë probleme financiare, si është e mundu kemi ndodhë, ku vedim rëndësin e sporti që ka përfasu Azi Saliu dikur. Shqo, une nuk du me komentu kur gjo për Azizin, njerëzit din kretë situatën, asi njerë këna mor një rrugë për mja bo banesat mja, asi ne këna shantë për ndështëta dior mi mletë parët për diasporët, për atyrme që jonë për me bo shumësende, po si që dhe i ka gabimet e vete, akudon. Nuk du me inë ato tema për... Qartë, e kemi disa foto, po i komentojmë pak nëse në premtojmë koha. Kjo është një foto e vjetë, sigurisht. Kjo është kërë më konë iftumë të Muhammed Alia, më konë, kjo është në kanë konë në Meksikë. Meksikë. Edhe Muhammed Alia i ka aftu sportistë matë mirë, ka një sportistë të karatës, boksit, futbolit, një pjesë ata që e kanë organizu, edhe jënë konë këta bokserat matë mirë, ati jënë konë vlazin Kliçkov, Tajstoni, këtë jënë konë atje. Dhe ndërta këni qenë edhe jo, sigurisht. Uno? Ndërta këni qenë edhe jo i fëtumë. Po, jënë konë i fëtumë, atërë këmë tonë, a shkoj, se një pësha kërkona dhe këndë,
përveç të na pata fatë edhe u njohtova me Muhammed Alin. Për jëtë parë ishte takimi me të? Ka vitet, shumë ka vitet, ja këtanë. Të na dhe më konë dhe Musafiri ati të ishbija më konë. Po e shumë... Jo në fotografia, zdi e ki, e ki... E kem disa mërën këtë, e kem ishë presidentin të ratë. Aj, mu edhe sot e sot më donë në shpeti shpia vetë, edhe aj rinë në ullë, në shkaj qeli frizderin, në marë për frizderit. Si në shpitonë, ha? Po po, aj, mu më ka, i dollë mu më ka, atin, edhe... Vjenit njerë, kur ertë, bashkë kur dishë presidenti historik, erë Sali Berisha, në grande, atëre grande ishë, s'ka pas hotelje matë mira, dhe përvjen Sali Berisha, se une njim në pinodhetës me Salën, edhe me Azë Majdarën më koni vlasnum, më përqof Salën, edhe në njëtër moment tjene edhe stipe me siqë. I dhe bon Salën, dhe të tëtë, kjo është i jemi, i dhe bon Salën. Salën, dhe tëtë, jo, tëtë, kjo është i jemi. Edhe kjo më më tëtë, e më verë tëtë, apo me, a kime se kime me veti atë pasaportin, edhe më pak, më pashera, din. Penziri pasaportin në krasis, adin. Ta apëshe që është i jemi. Kena raportet mira, edhe është një njeri që ka thonë kontribuës shumë të madhë për shqiptarët. Në atë kukë... Edhe vazhdojnë të në mbështet, të ketë... E vërtet është. Përshkojmë me një foto tjetër, nëse kemi gati regjia. Këtu më kanë zgjedhë legjenda e gjitha korave të Kroacijës, ku kanë qenë edhe këtu është edhe prezidenti jonë Vukonismet Krasniqi, edhe shumë karatista tjerë, edhe shumë sporteve tjera kanë qenë njerëzit ati tanë që jonë të Kosovës, edhe ata vetë jonë konë ati nështë 10 metra për me jonë konë. Shkoj me një foto tjetër, edhe kjo është... Tu është Eurosporti, kjo është... Kërë ku marrë, për dy ditë ku marrë dy medale në kupën botënore. Edhe në atë kohë, shemë kanë ndryshu sendet. Në atë kohë, kënë kupën botënore, shemë me të pytë ty. Qa ka pas, qëfar kupë ka pas, tash, para një muje? Kampionat e botërorë? Po, a kupën e botës? Po, në të botë. Qa ka bo Argentina? Fitoj. Qëfar titulli kanë? Kampionatet botërorë, kupën. Edhe une. Kjo është mëte apo se duke shirë? Po, kjo është 95, no? 95. 95, no? Këtu e më bo kampioni i botës kupën botënore. Edhe... Për dy finali e më konë, 14 lufte e këmë pasë. Pe, e shkojmë edhe me një tjetër foto nëse kemi të gatshme. Këtu jeme ishë presidentin e... Nishani këtu më ka bënë nderi i Shqipënijës, mjeshtri i madhë i esi, që s'kom lidhe me ata kërgjohënë, o këtonë. Për ndryshe bujarë Nishani tashmë është ndjerë, a shkojmë me një foto tjetër? Këtu jeme me Tajsonin jam këtu në Las Vegas, ku jë më konë iftumë një stoj, atërë gjdo kongres që më konë iftumë edhe së këmë dosh me bo shumë zhurmë, se une nuk kom qef shumë zhurmë me bo, ati kanë pas problem për me inë federatë, VBC kjo federatë e boksit, kanë pas problem me i se ati nuk ka votu që u konë prezentu si Serbijës. Kërë ka pas që i këtë po shëzëtonë me mua edhe karë për më veta, qështë ti mundish me prekë, prikoj tjetë ati që peprek dore në Muhammed Aliz. Ta është Muhammed Aliz është në lobin tonë, në jena shqiptarë, kërë i këmë ka dzu, ka tranu. Edhe tha, pisa dhe andeta dhe durët edhe komë këmë ishu për me pranu Kosovën Federatën e VBCS, dhe që ashtu u konë. Po të rrësë këmë doshë më përzim e tonë që edhe më bokë më përzit, po jom i sigurët që i përmende ke këta boksera, këta asë nëndër se kanë po asë Muhammed Aliz, asë këta njerëzi. Pra që i bi, jemi i veçantë të se sa të tjerët, nuk dija kemi foto me i komentu regjia, kemi dhe një këtë nuk po... Kjo është një liber që ka bo Afri Mustafa. A po, kemi posë pas Afri Mustafa. Afri Mustafa që ka bo një liber gigante ka bo, edhe po vjen kesh që shumë njerëzi se kanë përkra, se kanë dimu, aja ka bo një liber që është për kompliment edhe Afrimi ka shkuj shumë për mu ka shkrujt.
në atë kohë në për luftë ka ikë edhe ka orë më ka gjithë për me për më dhonë intervista edhe i falenderona shumë këtu personalisht. I ndyruar ishte nderë dhe knatësi për mua, por edhe për televizionin edhe për shikuesit tanë që të kemi në studio, por po shpresojmë që edhe sot era fundi do të thojmë prapë dhe do na përgjigjesh shumë thjesht çu që na e përgjigjë edhe thjesht së parë, që unë personalisht e kam pritë që kemi marrë këtë mesazhin në Facebook sepse si ishte më herët ajo në fillim të misionit që ne jemi mësu njerëz të suksesshëm apo të famshëm me shku për mas me lutë tek shtëmra. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve edhe kur më kam karrierë për të rregoj, unë më shkuna për ujna shumë të noja, po dhe mërë qa pjesë në për këto kampionate që në konë të vogla. Edhe ta të ishën, pa e ti, që normal me marë pjesë, po pja ti ishë mëso është. Ki, sot që më keni pëtu, ki televizor është maj mirë si Hollywoodit. Ta mundë me tonë që ka të kanë shef njerëzit. Po, ne jena këtë njëtën asë. Si televizori, ku me di qëfar televizori, si ki, jam shumë i lumtur që jam në programin e ju, falenderoj që më keni pëtu. Andaj shumë ishte kënaqësi. Edhe jam i lumtur që jam krenar që takoj popullit tim edhe i prezantoj gjithë njerëzit e mirë. Edhe ata që sëmdojnë, faleminderit shumë se pa ata që shakonë në veridrizi. Atëherë faleminderit edhe njerë shumë dhe sukses e shëndet. Faleminderit shumë. Të ndërua shikues kaq për këtë pjesë të tretë dhe sigurisht edhe për emisionin e sotshëm, ju vazhdoni të qëndroni dhe me tutje me programet e RTI-së, ne takohemi përsëri nesër në të njëjtën kohë.